Me intonimin e himnit kombëtar dhe me një minut heshtje në nder të dëshmorëve të kombit, është mbajtur sot Akademia përkujtimore në Shtëpinë e Kulturës në Bujanoc me rastin e 12 vjetorit daljes në skenë të ushtrisë lirimtare për Preshevë Bujanoc dhe me dëvesh me moton e filluam kur ishim të bashkuar. Për manifestimin e fjalë kemi raportin e përgatitur. Me intonimin e himnit kombëtar dhe me një minut heshtje në nder të dëshmorëve të kombit, është mbajtur sot Akademia përkujtimore me rastin e 12 vjetorit të daljes në skenë të ushtrisë çlirimtare për Preshevë, Medvegj dhe Bujanoc. Me moton, e filluam kur ishim të bashkuar në Shtëpinë e Kulturës në Bujanoc. Një numër i vogël i qytetarëve të luginës së Preshevës përkujtuan dëshmorët e kombit dhe kujtuan daljen në skenë të UÇPMB-së. Të pranishëm ishin edhe familjarët e dëshmorëve, invalid, veteran, ish ushtar, si dhe përfaqësues të partive politike dhe udhëheqës të institucioneve lokale. Të pranishmëve fillimisht i u drejtua kryetari i OVL-së të ish UÇPMB-së Ramadan Ismajli dhe shefi i ekipit negociator të asaj kohe Jonuz Musliu. Pas luftës së Kosovës, bëshin përgatitje maksimale për të dalur në krah popullatës së pambrojtur të Kosovës lindore, në të cilën pjesë ishte stacionuar kriminalet edukuar nga Kosova. Kushtu që atë ditë janarit të vitit 2000, pikrisht, me 26 në fshatin Dobësin, u paraqit për herë të parë një informacion i ri ushtarak ushtria shqiptar Preshevë, Medvegj dhe Bujanoc. Si rezultat i shkeljes sistematike të drejtave kolektive dhe individuale të shqiptarëve nga pushteti sërb. Lufta për liri e popullit shqiptar e zhvilluar në përfundim të shekullit të kaluar e deri në fillim të shekullit të ri, demaskoi para opinionit të brendshëm dhe atij ndërkombëtar filozofin tashmë të njohur të apartheidit që ndaj nesh aplikonte shteti sërb. Është një ditë e shajtë, një ditë emblematike, një ditë kur me 26 janar për herë të parë u shfaq ushtria shqiptare e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanocit pikërisht në fshatin Dobësin. E zgjodëm atë fshat sepse ai fshat si pikë qendër e Preshevës, Medvegjës dhe Bujanocit, fshat i bujaris, triblis, guximit. Natyrisht se edhe para daljes në skenë janë marrë shumë aksione si njësit guerile, por pa emblem. Hera parë u shfaqë në 26 janarë për të treguar edhe botës shqiptare edhe asaj ndërkombëtare, por edhe mikut se tash e tutje kemi ushtrinë tonë shtirimtare. Edhe kryetari i komunës së Preshevës, Ragmi Mustafa, dhe ai bujanosit Shaip Kamberi theksuan rëndësinë e luftës së lavdishme çlirimtare për liri, të bërë nga bitë më të mirë të kombit shqiptar, kurse Mustafa potencoi se familjet e dëshmorëve tashmë nuk janë thjesht familje të rëndomta, por zën vend në familjet më fisnike të kombit shqiptar. 12 vjetor kur na revokon kujtimet e shpërthimit e një shpërndije shumë fuqishme të gjdo shqiptar në këtë në Preshevës, a i shpërthim i manifestuar me një shpres shumë pare, se dhe bitan po ecin drejt liris edhe kësaj pjese të tregës shqiptare në lugi Preshevës. Familjet e dëshmorve, që nuk janë tani vetëm familjet të rëndom të aqfare do shqiptare, por radhiten në familjet më fisnike të kombi shqiptarë. Si që kemi familjet fisnike të kombi shqiptarë shumë pak në histori, ajo Skanderbeut, komandantit i gjendara dhe njësharit dhe veteranve të dëshmuar të kombi gjatë historisë. Pa dyshim se politika si kam bet një obligim edhe shumë e madhë se i ish ushtarëve të ushtrisë lirimtare për Preshevë Bujanoc Medvegj, për qetësuar idealet e tyre. Arritën në kthej identiteti kombëtar, arritët në kthej identitetin njerëzor dhe arritën në motivojnë që me të gjitha mjetet e mundshme të luftojmë dhe të angazhohemi për të drejtat e tona. Periudha për të cilën bëhet
fjalë, periudha e daljes në skenë të UÇPMB-së, pra pa dyshim është periudha ndër më të zezat që ka kaluar popullata shqiptare e lëvizjes Preshevës. Në vazhdim ishte përgatitur edhe një program kulturor artistik nga shoqëritë që janë aktive në Preshevë e Bujanoc.